Flaming Grill Restaurant. Në qendër të metros Detroit, aty ku kalon rruga kryesore Mountain Road në miljen e 19 të qendrës industriale të kompanive kryesore të prodhimit të makinave, është restoranti i pronarit Gëzim Naçaj nga Vermoshi i Kelmendit. Gëzim Naçaj ka emigruar në Amerikë para një qerek shekulli dhe ka krijuar këtu një familje të mrekullueshme. Është i martuar me albanen, kanë lindur fëmijë të cilët shkollohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fëmijët edhe pse kanë lindur në kontinentin e largët, e flasin shumë mirë gjuhën shqipe, falë edhe gjyshes së tyre Marijes, e cila me dashurinë e saj ka mësuar me shumë dashuri gjuhën e ëmbël amtare. Ndërsa djali 8 vjeçar Pjetër Gëzim Naçaj me një shqipe të pastër shprehet me krenarinë e të parëve se jam nga Vermoshi, e dua vendin tim, e dua malsinë e madhe. Gëzim Naçaj ka krijuar histori të suksesshme me biznesi me restorante tash disa vite. Tashmë punon së bashku me bashkëshorten e tij Albana Naçaj dhe vajzat, të cilat krahas vazhdimit të shkollës punojnë për të siguruar të ardhurat për veten e tyre dhe duke ndihmuar prindrit në biznesin e tyre familjar. Klientela e restorantit më së shumti është amerikane dhe klientët janë kryesisht banorë të zonës industriale, aty ku ndodhet restoranti. Punojësit e punësuar këtu janë emigrantë shqiptar, por edhe vendas amerikan nga Michigani. Gëzimi dhe Albana së bashku me gjithë personelin e lokalit kanë fituar respekt nga klientët të cilët tashmë janë kthyer në fanatik në frekuentimin e restorantit Flaming Grill të malsorit të suksesshëm Gëzim Naçaj. Ne me kamerën tonë bashkë me Rush Dragun ishim mysafirë në restorantin e Gëzimit ku gjetëm vërtet një atmosferë dhe një ritëm pune për të pas zili. Gjithçka këtu ishte bukur. Shërbimi plot kulture si edhe gjithë personelit shëmbullore për një biznes klasi të lartë. Duke vlarguar nga restoranti i Gëzim Naçaj, ne lam aty një pjesë të atë, por unë ndjem shumë të lumtur e krenar për arritje dhe suksesin e një familje malsore, që me punë, ndershmëri dhe përkushtim ka bërë emër të mirë në zemër të Amerikës.